Kohaikan Kachingadal Siora Raracha Nukndal Teyendan Botam Duket Kachishkret Eetapatu Sastiet Simuntiet Omal Omalim ka fjalë dhe heshtje që bëjnë largim, ka buzë në qeshje që për harrim bëhen vetë vete gjërë në mbarim të kësa jete. Omal, omal zëmre, ti mendon se doja vlente t'i esh një jetë, por jo e gjallë. O malë.